Vendet e Ballkanit po planifikojnë një kthim gradual në normalitet, pas afro 2 muajsh izolim. Zëdhënësi i qeverisë greke Stelios Petsas bëri me dije se lehtësimet e televizjes do të hyjnë në fuqi të hënën e 4 majit. Qytetarët do të jenë në gjendje të lëvizin pa autorizim, megjithatë mbetet të shihet nëse kufizimet do të hiqen me qëllim lëvizjen jashtë qyteteve. Ndërsa shkollat pritet të rihapen fillimisht për maturantët, në një fazë të dytë do të hapen kishat dhe aktivitetet sportive. Në Serbi, qeveria ka njoftuar se duke filluar nga kjo e hënë, tregjet, parukeri dhe palestra do të nisin punën. Të gjitha bizneset duhet të ushtrojnë aktivitetet e tyre duke përdorur pajisje mbrojtëse, si maska, doreza dhe desinfektues. Dalimi lëvizjes do të vijojë të jetë në fuqi nga ora 18 dhe në këtë kohë vetëm qytetarët mbi 65 vjeç mund të bëjnë shëtitje për një orë, jo më larg se 600 metra nga vendi i banimit. Sipas të dhënave të fundit, 8042 njerëz u infektuan me koronavirus dhe 156 kanë humbur jetën në Serbi. Në Maqedoninë e Veriut, ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe u kërkoi qytetarëve të zbatojnë masat për mbrojtjen personale. Masat për kufizimin e lëvizjes po lehtësohen dhe secili prej nesh do të jetë në gjendje të kalojë më shumë kohë jashtë shtëpisë. Por të mos harojmë se duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe të mbrohemi, u shpreh ministri në rrjetet sociale. Ndërkaq, Kosova dhe Malizi ende nuk kanë bërë publik në një plan për lehtësimin e masave.